Dje janë testuar 236 persona të dyshuar, nga cilët 45 personel shëndetësor, kryesisht në Spitalin e Shkodrës. Nga rezultatet e testimeve, janë konfirmuar 8 raste pozitive me COVID, 6 në qytetin e Tiranës, 1 rast personel shëndetësor në Shkodër dhe 1 rast personel shëndetësor në Kukës. Deri në këto momente, janë testuar 4306 raste të dyshuara, prej të cilëve janë konfirmuar 475 raste në total. Si të shihet nga grafiku, prirja e pozitivitetit të mostrave të testuara ka qenë ndryshmëri të rasteve të konfirmuara gjatë këtyre dy javëve. 24 qytetarë nuk e kanë fituar betejën e COVID-19 me gjithë përpjekjet e personelit shëndetësor. Gjatë 24 orëve të fundit, 16 pacientë të tjerë janë shtuar listës së të rikuperuarve dhe lista në total ka shkuar me 248 pacientë. Në të dy spitalet, COVID-1 dhe COVID-2, aktualisht marrin shërbim 26 pacientë në total. Harta e të prekurve COVID-19 në Shqipëri shtrihet për herë të parë në Kukës, zgjerohet në Tiranë dhe në Shkodër.